Po mund të në një moment edhe mund të deklarohesh se mund të keshë një shumicë. A kujtoj këtu gjithmonë atë historinë e partijës Demokratike, atëherë kur lindi në 90-ën, partija e parë antisistem, anti diktatur, dhe që vetëm një vit më vonë unë përball me zgjedhjet në 91-shit. Kushka ka qenë atko dhe mbanë mend që ishte shpresë e madhe që do të fitosh në zgjedhjet. Në fakt nuk rezultoj kështu. Partia Komuniste, Partia e Punës, rezultoj në 91-shin përsëri fituese, ndërkoh që dy vite më parë, në 89 të gjithë komunizmi në Europën Lindore kishtë rënë, dhe vetëm këtu ndodhë një gjë anormale e qudichme. Dhe ajo që farë ishte befasi e mirë në fakt në 92 e dyshin, po një vit më pas, 22 mars, partia demokratike fitoj 34. Cili është leksioni që delë? Leksioni është kë. E rëndësishme është të qëndrosh fort dhe në njërë persistente të ke drejta. Dhe në besojmë që jemi të ke drejta, se ti është pro-euro atlantist, të qëndrosh vlerave të demokracis, të jesh i distancuar nga korupcioni, të dishtë të kesh aftësin për të bërë edhe me akulpa, të bërë një katharsis brënda vetes. unë besojnë që janë vlera njërzore që do duhet të injektohen edhe një brënda një partije politike. Unë besojnë që uh, këto janë, kjo është e drejta. Ndërko, ato që qëfar qënë shumic, pakic, janë... Uh, të dhëna të cilat janë të ndryshueshme. Ne do të binde sigurisht rezultati që do të marim në këto zjedje, pa vërësisht dhe do ka sërgojmë sigurisht nga rezultati për tyre, do të vazhdojmë drejt edhe fort, pikërisht drejt të ruajt e së këtyre vlerave. Do të marim atë mas, mështetje, përqindje në këto zjedje, por ama jemi të qarë që shpres për të rritur, për të forcuar, unë besoj që do tjetë vetën të këpartia demokratike dhe për një arsujet fundit si thotë imi shumic, po qërë do të thotë kjo? A është kjo një arsye, apo është një analizë për të përmbysur regjimin e diramës? Kush? Sali e 2013-ës, e cili umbi? Sali Berisha i cili ka qenë prezent partijin demokratike nga 2013-a diri dhe para dy viteve më parë, që ka qenë zëri cili ka vendosur politika, tashmë të smuta mohoj hoja s'kush, me thënë të drejtën, Pra si mundet një ofert e vjetër, e lasht, antike, e dalmode, të mund të shfaqet, të mund të shfaqet si zgjidhje. Eksperienza njërzore dhe botrore, nuk ka treguar që të mund të ketë nga këto rishpikjet të, të reja, ndërkoj që përveç vjetërsis në ofert, vjetërsis në mënyrës e si bëhet politikë, të mentalitetit janë shtuar edhe ca barrat të tjera të rënda për shokërin shqiptare, non grata në shtetë bashkuar dhe Amerikës dhe nga mbretëria e bashkuar, refuzimi total të bëhet nga përndimi. Dhe për do njeri, i cikli ka respekt për inteligencën e vetë, e kupton fare mirë, që është totalisht e pa mundur dhe një humbje kohë, humbje energjish dhe përmtej për fyrë inteligencët të mendosh që mund tjetë të zgjidhje uh, Saliberisha e compagni. Okay.